They was rolling with a G9. They pulled up two whips deep. They're like, "We got some burek for you, innit?" Man's like, "You know what? I kind of like burek, boys, innit?" So I quickly pulled up. I just run out, innit? I run out, look. I got my Air Max 95s dirty, fam. Believe do, dhe kisha do ta thosha. I got mud on my Air Max 95s. Anyways, now, while pulling up, I see bare Unë me kushos. Jurin sa më sa erdhëm më vrap, tash u hajde ikim. I see all my kushos had already pulled up on them way before me. I was like, "You lot taking the piss, fam. I wanted to have my burek." Nese. Dhe mos vi me njerëz, thotë, mos mbledhim njerëz po. Ë? Mos mbledhim me njerëz po. Po s'ka njerëz, ne kemi duar. Allah, po ti ishe. Erdhi Greca na me na pru burek, innit? Erdhi Greca me na pru burek, po. Ne i kemi qef burek të Lushnjës. E unë dola me vrap në kem, kurse kushërinët e mi kishin dal para me e i morën burek. Me pak fjali mori i shteti burek dhe e kanë çuar te burgu. E, moj Grec, moj Grec. Ke vajt brenda te burgu Fierit me byrek. E, qa plumir. E që më ke nxjerrë Si, gjaxhallar. ç'a bën? Mirë, si kalon? Ka nxjerr tërë njerëz, o Greca, do e kesh të keqe Greca. Ke nxjerr tërë njerëzit sot, si dajet, si gjaxhallar. I nxohet ai qarkullim të Ke nxjerrë gjyshin sonte e vëlla. Ka dal gjyshin qarkullim sonte rëmë të pastë. E që i ke e kërsuar çunat, you pissed the byrek boys off, Greca. Duam byrek sonte. Po, e di aty para erdhi një tjetër. Pa ikë me atë, qa të bëri, doli nga makina i drivesh dora iku me vrap. Kush? Grec. Ai u tram na një së klasë, Allah. I dolën çunat me sa klasë. Pa di po e sa ja pun tia, po tia. Po ti u treme nga seja me targa angleze ere. Flippin e. Të s'kem përgjigje ka vajtur aty te vendi i Që, të s'kem përgjigje ka vajtur te vendi. Lart. Ka vajt e vendi, çuna, ka ardh Greca me byrek te vendi. Çuna, ka ardh Greca me byrek mu te vendi, vëlla. E, moj. E që na evën byrek mu nga Lushnja e vajtëm brenda te sektori atje lart. Puna. Po i vjen Greca te sektori atje lart me byrek. Që më nxoreve nga shtëpia Greca mën, kam lënë nenen vetëm me shërbëtorin. Më lini rahat çuna, ju lutem shikoni punët e tuaja. Njerëz, më bëni një meme. Më bëni një meme, ju lutem. A mundeni të më lini rahat, shikoni punët e tuaja, hallet e tuaja, vëlla. Më lini në hallet e mia. Më lini në hallet e mia, po ju lutem. Mirë. Zoti ju ruajt, faleminderit. Ju lutem shikoni punët e tuaja, hallet e tuaja, mos më përmendni. E më lini me hallet e mia. Natën e mirë, selamu alejkum. Ty jap unë peshkun. Po se erdhën darzez, hajde. Shifsha rob, më vini më nxirni mua, më turproni mua me sfirit, rob. Fucking çuna befqima, rob. Bje ti mua byrek nga Lushnja, të qifsha rob. Darzez, do hajde ta kthej unë me peshk. Vjen këtu bën skema rob, e disa turp më vjen mes Fierit rob të shpis, bëjnë xhiro video ku është Gucci. Del nga makina ti e byfqim, shikon C klasi me targa angleze, trembesh e ikën direkt. Të qifsha rob. 2 orë duke shikuar për ju byfqima. Darzez, hajde t'ju qirasu një peshk. Të qifsha rob mu pidh, se s'kemi ne byrek në Fier. Do me më pruti mua byrek të Lushnjës. O të qifsha mamin. Djalë spif qërë të shpis. Vini bëni skema e ikni. Hajdeni më të mirë të rob të shpis. Keni probleme mua. Hajdeni, darzez. Ju jap unë peshk. Na keni qa me nderin rob. Më fiket e bateria rob. Kam lënë nenen vetëm rob të shpis. Dhe me i vënë hilaqe nenes. Në vend se të bëj unë ato detyrimet e shërbimet e mia, duhet mire me ju çuna bëqër. Më duke se jeni gejsa rob. E çuna gejsa rob. Fucking clowns, man. Byfqima çuna. Rrini mirë se ju eva poshtë urës, rob. Si uni mirë, rob, të shpi. Qa keni? Qa bëni? Mos prek një gjep ata shtu afër me. Jeni mirë. Qne jashtë, s'keni frikë. Jo, jo. To keni. Zemra. Kujde se jam live dhe i kapi policia. Qa bëni? Me qil jam unë. Me qil dola e me qil jam. A, tek pu. Jo, jo, si jam me tek pu. I kam juve tani. Ja, e një pak ma. Nam sa fara. Ja, po. Jo, nam një dy tre fara. Ja, ja, ja. Bo, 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 më vesh shumë, më vesh shumë. Jo, s'ka që Po, kam më vesh tjera. shumë. Kam tjera. Më vesh shumë. Keni ndonjë njeri, ndonjë shoq që doni më përshëndet? Jo, jo. Ha? Rroftë, mirë se ti. Nga jeni, Fieri. Nga jeni. Të Gjanisës. Jeni çuna dhe Gjanisës. Po. Nga Çamëria. Kam pas shok klasën në Çam. Kam pas shok ngushtë nga Çamëria. Një vit klasë kam bërë. Qa bëhet do? Ja, Keni kujdes se jam live. pa jam. Keni ndonjë shoqe? Keni shoqe? Sa moshë keni? 15 vjet. Ai është 17, Nice. 18, ai është 18. 18. Nice. What you man saying though? What's going on? Qa ndodhe? Po ai është anglisht. Qa bëhet? Qa ndodhe? bëhet tonë. Ja, vim. Me ve i bythqiri nga Lushnja, e njihni ju? Një grec, grec, kam për byrek po. Erdhi Greta. A Lushnja? Po ku vinë vlla vetëm bëjnë xhiro, bëjnë një foto e ikin rrok. Erdhi Greta këtu? Bëjnë një foto e iku. Po. Bujrum Greta. Ti kujdes se ke Po. ik në shtëpi. rrok. Okej, se unë duhet ik i shikoj nenen, se është 96 vjeçë. Vazhdo. Keni le. Kemi, kemi. Kemi, kemi, jo. Kemi, kemi. Po jo, çik jam më i madh, bro. I blini në një pije. Ha? Jo, mos e bëni ashtu, bro, po blini në një pije nga unë. Zoti u. Amin, la haula wala. La haula wala. Urdhro. Hajde, me live hapur kam. Kam 5000 veta live, hajde. Hajde një gjithë, 5000 veta. Vishni kapuça. Le do të kapela Gucci prandaj. Po vetëm më mzin live ama, okay. Jo live. E, të bëni foto. Hajde. Hajde bëjmë. Na. Hajde jo, na i vetë ta bëjmë, ta bëjmë. Live tan të tonë live. Po jo, hajde ta bëjmë foto. Bëj që aty, bëj që aty. Bëjmë aty. Na bëj një foto zëmë. Ku i ble të parë? Te një diçka aty. Po ka një publik po ba. A e kape? Po, okay.